tunaj një javë, duke me t'ja në masë në marë zërit me kumlinë. Bosht e cementi vëra, agra rajin hamasaran qilinum, agra rajin hamasaran e linum e marë zërum. Je vetë masin në kënë hagajin në ma kënë gërel. Ega, u këtë e stejë për e stërit agra rajin hamasaran, gënalu ja, kam shirakin masë, kam boreve masë.